Të dashur të reshikues të televizionit të shqiptarve të Amerikës, përshëndetje, ju uroj gëzuar festën apo ditën e babait. Sot është dita e babait, një rast për të nderuar kontributet e etërve ta në familje, në shoqëri. Dita e babait festohet çdo vit të dielën e 3 qershorit, e këtë vit përkon pikërisht me datën 20 qershor. Dita e baballarëve ose dita e atit është një festë që nderon baballarët, feston atësinë, lidhjet atërore dhe ndikimin e tyre në shoqëri. Ajo nisi në Evropën katolike, është festuar më 19 mars në ditën e Shën Jozefit, e kjo fest u soll nga spanjollët dhe portugezët në Amerikën Latine, ku festohet më 19 mars dhe shpesh përdoret për Shën Jozefin. Megjithatë, shumë vende në Evropë dhe në Amerikë kanë miratuar datën e tyre të festave të babait apo ditën e babait ashtu si Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo plotëson festime të ngjashme për të nderuar anëtarët e familjes si dita e nënës, dita e vëllezërve dhe motrave dhe dita e gjyshëve. Një ditë e zakonshme për krentim në atësisë në Evropën katolike ishte pikërisht 19 marsi, festa e Shën Jozefit, i cili quhet dhe Nutritor Dominin, trashëgimtar i Zotit në katolicizëm dhe baba i supozuar Jezusit në traditën jugore të Evropës. Kjo fest u sollë në Amerikë, nga spanjollët dhe portugezët, e përtej ka përceu edhe në Shtetet e Bashkuara. Por dita e babait nuk u festua në Shtetet e Bashkuara jashtë traditave katolike deri në shekullin e 20, si një fest qytetare në Shtetet e Bashkuara u inaugurua në fillim të shekullit 20 për të kësuar ditën e nënës duke festuar baballarët e prindit meshkuj. Gjatë drekës së ditës së atit që u mbahet në qendrën e ngjarjeve të paqësorit në kampin e marinës të korpusit detar Pendleton, kjo fest ka origjinë me 5 korik 1908, kur një kishë në Virginia në perendimore, mbajti një ceremoni në kujtim të 362 burave që kishin vdekur një vit më parë nga shpërtimi në minjerët e qymëgurit. Pas promovimit të sukseshëm të ditës së nënës në Crefton, Virginia në perendimore, Anna Jarvis, mbikëqyrësja e parë ditës së baballarëve, e cila u mbajt me 5 korik 1908 në Fairmont, Virginia, në kopshin episkopal të metodistë Memorial të Williams, tani e njohur se kisha metodiste qendrore bashkuar. Pikërisht ishte duke bajtur zi për humbjen e babait të saj, ku në dhjetor të vitit 1907 fatkesia në Monaghan Mining në Monaghan vrau 361 burra, se kurse thamë 250 për tyre baballarë, duke në rreth 1000 fëmijë jetim. Ngjarja e Clayton nuk kishte pasojë jashtë Fairmontit për disa arsye, mes tyre qyteti ishte më ngarkuar me ngjarje të tjera dhe festimi nuk u promovua kurrë jashtë qytetit dhe asnjë shpallje nuk u bën nga Këshilli i Qytetit. Gjithashtu dy ngjarje kanë lënë hije në këtë fest, festën e ditës pavarësisë me 4 korrik, me 12.000 pjesëmarrës dhe disa shfaqje përfshirë një ngjarje të tullumbacëve të nxehta që morën titull në ditët në vijim me vdekjen e një 16 vjeçare me 14 korrik. Por kisha dhe këshilli i saj u tronditën dhe nuk menduan për promovimin e ngjarjes që nuk u festua për shumë vite. Predikimi original nuk u riprodhua në shtyp dhe ajo humb. Së fundi Clayton ishte një person i qetë, i cili kur nuk promovonte ngjarjen dhe kur nuk bisedonte me persona të tjerë në lidhje me të. Përpjekjet në fillim dështuan për krijimin e ditës së baballarëve. Në vitin 1911, Jane Addams propozoi në Chicago të mbashin festime në mbar qytetin për nder të ditës së baballarëve, po u hodh poshtë. Në vitin 1912 ishte një festë e ditës së baballarëve në Vancouver të Washingtonit, e sugjeruar nga pastori metodist Beringer i kishës metodiste Eventonit. Edhe kjo nuk u mbështet. Më 19 qershor 1910, një festim i ditës së atit u mbajt në Spokane, Washington, nga Sonora Smart Dot. Baba i saj veterani luftës civile, William Jack Smart, ishte prindi vetëm që ngriti dhe rriti 6 fëmijët e tij. Ajo ishte gjithashtu një antar i vjetër i Centenary Presbyterian Church, tani në Knox Presbyterian Church. Kur ajo së pari propozoi idenë, pasi dërgoi një predikim të ditës së nënës të Jarvisit në vitin 1909, në kishën qendrore metodiste episkopale, ajo i tha pastorit të saj se baballarët do të kenë një festë të ngjashme për të nderuar ata. Dhe pikërisht, fillimisht sugjeroi 5 qershorin ditën e babait të saj. Pastorët nuk kishin kohë të mjaftueshme për të përgatitur predikimin e tyre dhe u shty për të dielën e 3 të qershorit. Disa klerik vendas pranuan idenë dhe më 19 qershor 1910, dita e atit të parë, pra u zhvillua në Spokane, në Shtetet e Bashkuara.
Sidoqoftë, në vitet 1920 do të ndaloj promovimin e festimit sepse ajo po studionte në Institutin e Arteve të Chicagos dhe kjo ngjarje nuk pati atë mbështetjen e duhur. Por ajo kishte pasur ndihmën e grupeve të ndryshme tregtare që përfitonin shumë nga pushimet dhe për shembull prodhuesit e tubave të duhanit për çdo prani tradicionale për vavallare. Deri në vitin 1938, ajo kishte ndihmën e këshillit të kishës së atit në lidhje me tregtarët me pakicë të veshjeve për të promovuar këtë ngjarje. Amerikanët rezistuan festës për dekadat e para, duke parë se asgjë më shumë se një përpjekje nga tregtarët për të përsëritur suksesin komercial të ditës së nënës. Dhe gazeta shpesher paraqisnin sulma dhe shaka cinike dhe sarkastike. Megjithatë, tregtarët e përmendur vetëm të durushëm dhe madje e përfshin edhe i përballuan këto sulme me reklama e tyre. Nga mesi i viteve 1980, këshilli i ditës së atit shkroi dita e atit është për një këshillje e dytë për gjithë industrinë orientuar për dhuratat për burrat. Familjet zakonisht festojnë këtë ditë me dhurata e dreka për papallarët. Ekonomistët thonë se amerikanët shpenzojnë më shumë se $1 miliard për çdo vit për dhurata me rastin e ditës babait. Gjatë viteve 1920-1930 ka pasur përpjekje për t'i bashkuar ditën e babait dhe ditën e nënës për një festë të vetme të quajtur dita e prindërve. Por më pas filloi lufta e dy botërore dhe kështu u bë e zakonshme festimi i ditës së babait si një mënyrë për të nderuar trupat që ishin në shërbim të vendit. Për këtë arsye, kjo ditë mbeti një institucion kombëtar. Kështu pra të dashur babalar, gëzuar festën tuaj. Gëzuar.